Bashkia e Tiranës ka nisur punimet për rikonstruksionin e rrugës Odise Grillo. Kreu i bashkisë Lulzim Basha u shpreh se kjo është vepra e 20 që bashkia inauguron në këtë sezon, ndërsa theksoi se volumi i punëve që do të kryen brenda 2 viteve do të jetë i njëjtë me punët e bëra në 6 vitet e shkuara. Që Bashkia e Tiranës dhe dora e saj të ndihet në çdo pjesë të qytetit, në qendër dhe në periferi, në zonat banuara dhe në bulevard. Shumë shpejt, përfundimi i punimeve në këtë zonë do të bëjë të mundur që ne të krahasojmë këtë model zhvillimi me përvojat e mëparshme dhe të vazhdojmë ta shumëfishojmë këtë model zhvillimi në të gjitha lagjet e Tiranës. Aty ku asfalti nuk është parë asnjëherë, aty ku kanalizimet nuk janë ndërtuar asnjëherë, por dhe aty ku janë amortizuar prej 10 vitesh. Projekti i kësaj rruge, zbatimi i cilit financohet nga bashkia, me një vlerë prej 26.4 milion lekësh, parashikon trotuar, ndriçim, gjelbërim dhe mbjelljen e 106 fidanëve pemë. Rruga do të ketë një gjatësi prej 600 metrash dhe do të lidhë rrugët Arkitekt Sinani me Endri Keko, si dhe me rrugën Qemal Stafa. Punimet për ndërtimin e saj do të përfundojnë brenda 9 muajve.